إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم عز وجل افالندرم بريتي فالة دن ديم كركم صلوات دا سلامة يادرغم محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستي تندرشمة شوك وتي فسنك dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojmë dhe madhrojmë Allahun Azza wa Jall që na ka bërë pjesëtar të fesë islame, fe e cila është e vetmja e pranuar tek ai, fe e pastërtisë, fe e drejtësisë, fe e transparencës. Dhe kjo e bën këtë umet të veçum dhe të dallum, që ata mes vete këshillojnë të mirën e të keqe, dhe asnjëherë njëri tjetrit nuk ja bëjnë qefin kur ata janë dallash dhe në të keqe. Thot Allahu Azza wa Jall, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil-ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ju jeni ummeti më i mirë që ka ardhur në rruzën tokësor. Ju jeni ummeti më i mirë që ka ardhur në rruzën tokësor. Dijeni fort mirë këtë dhe ndijeni këtë knatësi dhe këtë veçori që Allahu neve si ummet i Muhammed Mustafas na i ka dhënë. Për çka? Pse jeni ummeti më i mirë që ka ardhur në rruzën tokësor? Ta'muruna bil-ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sepse urdhërojni në të mirë, sillni njëri tjetrin të mirë, edhe ndalojni nga e keqja, edhe të keqës i thëni stop dhe ndal. O vëllezër, sot do të flasim për një dukuri të keqe që na duhet mi thonë njëre për gjithmonë ndal asaj. Na duhet mi thonë stop soj, sepse kjo është e keqe, sepse kjo është e keqe, sepse kjo është e dëmshme, sepse kjo është kundër vlerave dhe tiparave që i ka një musliman. Po flasmi për maturat, e qela fjallorat dhe i këshira, qka do me thonë fjalla matur? Se ndoshta s'po di mirë shqip e thash mu s'po foli dalash diçka. Fjalla matur rjedh nga fjalla maturi, rjedh nga fjalla diplomim. Maturi që do me thonë është i matur, është i kujdeshëm, sepse ai kur ta merë diplomen, kur ta kryin shkollimin, bot maj menqëm, maj matur, maj moralshëm, maj kujdeshëm dhe primet e tia. Ama e kishe dhe një kuptim tjetër, pak më poshtë në fjallor, do të agjoni, rjetë kërë dhe një fjallë tjetër, matushi, që do me thonën shfrenim, prishje, degenerim, shkatrim, e fatkecisht, na tamam pomrim, që më arrit një gradë të shkollimit dhe të mësimit dhe të edukimit, dhe në fund, veca me adhon diplomën e maturis, veca me adhon diplomën e shkencës, e drejtësis, e moralit, ja jabë me diplomën e matushis, edhe përfundimin e shkollimit e përfundojmë me harame dhe me gjunahe, me alkole, me zina, edhe na krejt kësaj jam qenë mi sytë. Edhe na krejt kësaj, bom, da i krejt kësaj, bom i me një vese, s'po shohim e s'ponim. Po i shohmi këta fort mirë, edhe po i njim fort mirë të habere. Edhe maherët ka pas ekskurzione vetëm për ata që kanë kryu fakultet. E shtash, ju pas ka ardhreni këto dit edhe ata që janë shkollë filore me shku në ekskurzion. Maturën, notën e maturës e banën, krejt e banën, heshtëm tam hajtë mës të bëjmë të madhe. A më shtash pas ka ardhë vakti që krejt me shku në ekskurzion e bura e djemë, qika e djemë në bashkë. Edhe babalartë, lene se i lishojmë bijat edhe djemë të vetë edhe jopim pare plus. Bile, po rezervojnë restorane elite, hotele elite që e vlatë të tyve me shku ma luksus dhe ma komot. Qka me ndoj një vlezër? Qka me ndoj një vlezër? Për me pas nësot arsimin, për me pas nësot drejta, kemi edhe shehida dhe të vdekt, kemi edhe jetima në mesin ton, kemi edhe nona që kanë met pa e vlat, kanë met pa e vlat, kanë me kemi dvoros shehida në tokë, kemi edhe jetima, me qëfar ftyrin atim dhe ju dalë mi para? A përket, ato jetima me të në pa babalar? A përket, ato nona me të në pa e vlat? Që na, me drejtet e tona, me në përkom pënderin ton, edhe kështu me bu? A në koj je kjo vëzër, o gjëmat? Qëfar është ko, ku jeni, o vëzër? O babalar, ku jeni? O i nona, si e qëtë qikën ton dhe pishpia ashtu?
Në çfarë guximi ti guzon mirë tonë dhe me lonë ashtu me dalë? Si guzon në gjallë tu i me lonë ti me ndetit me fletë? Asë burë se ka, asë një qasë se ka. A kështu nga feja nga mësën? A kështu e kërkon edukimi dhe arsimi? A kjo është shkollim? Vallaj nuk është shkollim. Vallaj kjo maturë nuk nga duhet. Kjo diplomës nga duhet të vezër. Diploma nga duhet për më bo matë mirë. Ma për para, përisi. Edhe nga kretë kësa e thimi, anin e të ndodhe kjo. A për këti vërosëm nga vëzdit e to. I lampa e vlat, atë e vlat i lamitima. A dhe nona i lampa e vlat. Kështu nga me bo sot. Vallaj haram nga koftë. Vallaj, haram në kohët kina me dhonë gjema. Psi kena me odalë për para atimve jetimave, atimve shahidave. A kanë me në thonë neve ata e dini ju fërtë mirë se a përket me edham shpirtin tonë që mi u bëjë gjëna Allah e të mi bo. Vallaj, se kanë dhonë për a shpirtin e vetë. Kine frigën e Zotit, të një kësoj në dalë dhe stop. Gjdo kush nga pozita e vetë. Ti e babë nuk e drejtën shkolle, ama në dalë e bijën tonë dhe. E aja le drejtori i shkollës që e kajmë në Hasan edhe Isan, se a kina që në e vlatë të tonë, me në e prishë, me në e që ka mos, në përqishit deti, në përqishit la kuritësie. Qka me ndonjë e vlezër, krejtë ju kini konë tri, ala ka tri në mesin tëmë, kur vend të modë një ri me një tre, qka me ndonë? A me ndonë me falë në maznatë, a me ndonë me bodi qka tjetër? Vallaj e tjetëra i vjenë menë, se shejtoni e mëson ashtu. Shejtoni i thotë boja ashtu. E ti e lenë bjën tëndë, e lenë bjën tëndë në zarmë me shku, ke investu, e ke eduku, me vite ke argju, edhe panën tëndë në fund të banë haram. Ja lënë dikuj në derin e bjës tëndë me në përkomp, në derin e gjallit tëndë me në përkomp, me parën tëndë, me iznin tëndë. O vlezër, na nuk jemi kundra ekskurzioneve, nuk jemi kundra shëtitjeve, në dalin e të shëtisin, ama si ko jemi një muslimonit e një muslimonës, merë një nek nga medrese e Isabeu të shkup, edhe djemë të edhe vajzat shkojnë ekskurzioni, ata shkojnë veç, ka shkojnë veç, me 100 euro për te i dhe dit një dunjo e hecin, o vlezër, edhe ata janë maturant, edhe ata i bën qefet e veta, bëjnë ekskurzione, bëjnë pushime, bëjnë vizita, a mos i ka hi, o vlezër, kërkojnë i drejtat e juve, ruini namuzin e juve, edhe na këtë po i themi, nga se kemi qeft kemi, të pasardhës të mirë, të moralshme, të ndërshëm, e jo që nderin e vetë e prishin apër rrugë, e prishin kaj mas, e prishin vendet fëdhishtajt këqia. Lusë Allahun Azze ve Gjell, lusë Allahun Azze ve Gjell, lusë ate që rinin tonë të mbroj, që maturontat e tonë të bëj më të dishëm, më të devotshëm dhe më të moralshëm, e neve si babalar, e si prind, e si haqilel, të na bëj më të ndërgjeshëm dhe obligimeve dhe detyrave që i kemi pas, që ata t'i qemë në vend, sepse vallahi e billahi, një dit prej ditve kina me dhonë gjevab, para Rabbul Aleminit të madhë, ku s'ka hile, ku s'ka dredhi, e kulu ka unë i hedha, o stakfiru Allahe li, o lekum fë stakfiru, innehu hua l'gafuru rrahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أسر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم احفظ شبابنا اللهم احفظ شبابنا اللهم احفظهم من كل سوء ومكربة اللهم احفظ أعراضنا اللهم احفظ أعراضنا اللهم احفظ أعراضنا إنك ولي ذلك والقادر عليه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.